Përshëndetje të nderuar televizikues, kemi ndalur përsëri në udhkryq. Në fakt është një udhkryq I vërtet për vetë situatën politike, por jo vetëm që ndodhet në Shqipëri dhe sot në udhkryq kam kënaqësi të kem të ftuar kreun e lëvizjes zgjidhja pikërisht zotin Koço Gudhimi, të cilën e falenderoj edhe një herë për prezencën në studio. Faleminderit shumë për ftesën. Atëre, do doja që të ishim koherent me zhvillimet më të fundit politike dhe të ndalemi pak tek zhvillimi më I fundit tek ajo lëvizje politike që bëri LSI-ja, e cila e shikon të domosdoshme prezencën e opozitës në parlament. Cili është këndvështrimi juaj, zoti Koço, në lidhje me këtë zhvillim të ri politik I cili mund të sjellë dhe zhvillime të tjera të papritura? Në qoftë se më jepni leje të them diçka tjetër më përpara. Ky televizion është televizion I zotit Gorea. Është një menaxher për cilin unë kam shumë respekt, shumë vlerësim. E kam vlerësuar gjatë gjithë kohës. Të gjithë menaxherët e institucioneve dhe pronës publike, unë I kam ndjekur me një këshëri shumë të veçantë. Dhe pavarësisht se me kë shumic këta kanë punuar, edhe kur kanë punuar me partinë demokratike me shumicën e djathtë, unë I kam vlerësuar realisht dhe ka pasur disa menaxherë të mendoj me emër, me famë, janë shkollat menaxhimit pronës publike, por nga e djathta do veçoj dy burra. Arshile Goren dhe ish drejtorin e OSHE-s. Edhe ish drejtori OSHE-s, Said Dollapi, për mua ishte një menaxher I jashtëzakonshëm. Këta janë dy burrat për mendimin tim më të respektuar në menaxhimin e pronës publike nga e djathta. Atëherë kjo ishte ndalem pak tek pyetja që ka lidhje me situatën politike. Më lejo. Ashtu. E dua t'i komplimentoj gjithë menaxherët e pronës publike që janë ajtë rallë të suksesshëm, ajtë rallë në Shqipëri dhe të komplimentoj zotrin që ka shpenzuar paratë e tij pa asnjë lloj përfitimi për të bërë një televizion lokal I cili është një kontribut për popullin, nuk pën para njëri me televizionin. As me televizion për dursin, nuk ka asnjë shans të bëj para, por bën vetëm kontribut për këtë qytet, vetëm kontribut për këtë komunitet dhe për banorët e ti. Së dyti, kam shumë nevoj edhe për 2 minuta të shprehë respektin dhe vlerësimin tim shumë të veçantë për ju si gazetar. Me ju kam bashkëpunuar 10 vite. Dhe unë në karrierën time si drejtues kam njohur shumë gazetar. Kam mirëpritur gjithmonë gazetarët me nivel, me kulturë, me përgjegjshmëri të madhe qytetare dhe profesionale dhe jam shumë krenar ta deklaroj se Llambi, që sot me interviston në këtë studio, është një nga gazetarët për cilët kam qenë gjithmonë I lumtur në ato 10 vite të bashkëpunimit tim. Jo, faleminderit. Profesionist I mirë, profesionist I vërtet, qytetar I mirë, I përgjegjshëm, dhe ju jeni një arsye e madhe pse sot jam në këtë studio. Atëre, dhe unë duke falendëruar sërish, kalim pak tek tema, tek situata e nxehtë politike, zoti Koço Gudhimi, është një lëvizje e LSI-s që duket sikur e ka turbulluar klimën politike dhe duket që ose mund të çojë në zgjidhje, por mund të çojë edhe në situata të tjera. Si e komentoni ju këtë lëvizje? Shiko, unë kam folur për LSI-n, më lejoni ta them kështu, përpara si sa deklarohesh vetë LSI-ja. Unë kam deklaruar për para 2 herë, për para se ata të shfaqeshin të deklaronin zyrtarisht qëndrimin e tyre, jo se kisha në një informacion, asë se isha pjesë në një diskutimi konspirativ, por
sepse bazohesha në logjikën politike dhe në logjikën e ftohtë me të cilët duhet analizojmë zhvillimet e vendit. E kam deklaruar, LSI-ja nuk mund të futet në zgjedhje pa opozitën. Po e deklaroj sot përsëri këtu. Është marrëzi të mendosh se mund të bëhen zgjedhje pa opozitën. Nuk do të bëhen zgjedhje pa opozitën në Shqipëri. Nëse leadershipi i Partisë Socialiste dhe qeveria mendojnë të ngulin këmbë dhe të insistojnë për të bërë zgjedhje pa opozitën, kjo është një kosto shumë e madhe për vendin, për shoqërinë dhe për Partinë Socialiste, që ka përgjegjësinë e qeverisjes dhe të koalicionit. Pa opozitën nuk shkohet zgjedhje. Është njësoj si kur ta çosh vendin në katastrofa, ta çosh vendin në përplasje të mëdha sociale, në destabilizim, ta çosh vendin drejt izolimit nga investimet dhe drejt rrënimit. Dhe kjo nuk mund ndodhi. Ashtu. Kështu që Lëvizja Socialiste për Integrim, në dijenin time dhe në vlerësimin tim, me aq njohuri sa kam për këtë parti, nuk mund marri përsipër kosto të tilla, por as nuk mund të jetë e papërgjegjshme që t'i bashkohet një rrugë të tillë e cila është rrugë minuar, nuk është rrugë pajisore. Kurdhima, në këtë realitet që jemi, ju si lëvizje, cila sipas jush është zgjidhja më ideale për të kaluar këtë, po e them, krizë politike që është krijuar? Emisioni juaj quhet Udhkryq, nëse nuk e kam gabim. Udhkryq. Në një fjalim timin e kam deklaruar se populli shqiptar në këtë tranzicion të gjatë, të dhimbshëm dhe të vështirë vazhdon të ndihet akoma në udhkryq. Dhe kjo është një nga arsyet pse e kemi iniciuar lëvizjen zgjidhja për të ndihmuar daljen nga ky tranzicion dhe instalimin e një demokracie të vërtet funksionale kushtetuese në Shqipëri. Për sa i përket çështjes së krizës aktuale, më vjen shumë keq që Partia Socialiste nuk është në pozitën që duhet ishte. Dhe kjo ndodh sepse ka konflikt interesi leadershipi i saj. Leadershipi i saj dhe kryesia e Partisë Socialiste dominohen nga një grusht ministrash dhe nga kryeministri, për të cilët nuk kam asnjë ngarkesë negative. I çmoj si miq të mit, por dëshiroj të them mendimin tim të vërtet, që ju shërben dhe atyre në terma afatgjata, pavarësisht si mund ta kuptojnë ata. Nga interesat e ngushta, pragmatiste të tyre, nuk janë në gjendje të shikojnë situatën, të shikojnë larg dhe të marrin vendimet që janë në interes të Shqipërisë. Partia Socialiste do të duhet të ishte shprehse, zëdhënëse dhe përfaqësuese e aspiratave të socialistëve të bazës dhe qytetarëve të thjeshtë të Shqipërisë. Kush i do zgjedhjet e lira, miku im? Ti je njëri shumë i formuar, je gazetar. Kush digjet për zgjedhjet e lira? Saliu dhe Partia Demokratike? Jo. As leadershipi i Partisë Socialiste? Jo. Sepse është e vërteta e këtyre 20 vjetëve që tregon se të dy këto palë, të dy këto ekipe udhëheqëse kanë bërë krime elektorale. Janë përfshirë në vjedhje, manipulime dhe trafikim votash në Shqipëri. Nuk është akuzë kjo. Nuk dua as të akuzohet njeri, por është thjesht raportim. Unë flas këtu me dijet që kam për të vërtetat e jetës. Nuk i interesojnë banorëve të kësaj toke manipulimet e zgjedhjeve. Nuk i duan socialistët zgjedhjet e pandershme. Nuk i duan demokratët e thjesht zgjedhjet e pandershme. Nga zgjedhjet e manipuluara, të deformuara, të trafikuara dhe pa standarde, përfitojnë vetëm 50 veta.
Një grusht njerëzish. Atëre, cilë është zgjidhja juaj, zoti Kërdhima? Cilë është zgjidhja që ofroni ju në këtë realitet? Si mund dalim nga kjo situatë? Dhe humb i gjithë populli. Si mund dalim nga kjo situatë? Pa asnjë modesti, miku im, me ndershmëri, përgjegjshmëri dhe me vizion, Zgjidhja dhe unë jemi deklaruar të parët në Shqipëri, me njerë sa po ka filluar kriza, dhe jo edhe më atëherë, por qysh kur është themeluar zgjidhja, se iniciativën për zgjidhjet lira dhe të ndershme në Shqipëri, duhet të marrin duar Partia Socialiste, Koalicioni dhe Qeveria. Këta nuk e marron duar të tyre, sepse këta u sollën si qeveria e Saliut në të shkuarën. Pra kanë përsëritur të njëjtat gabime, zoti Kërdhima? Kanë të njëjtat sjellje. Kur vinë, kur janë në opozitë, flasin si shërbëtor. Kur vinë në pushtet, sillen si sundimtar. Kur vinë në pushtet, nuk ju interesojnë më standardet. Dhe bëjnë si kur nuk kuptojnë. Zgjedhjet e lira të ndershme nuk janë as për Saliun, as për PD-n, nuk janë as për leadershipin e PS-s, etj. Janë për qytetarët e thjeshtë Shqipërisë, qofshin ata socialist, demokrat, lësist, PD-ist, çfarë doni juve. Qytetarët e thjeshtë Shqipërisë fitojnë nga zgjedhjet e lira të ndershme dhe drejta. Të gjithë humbin nga zgjedhjet e deformuara. Ju jeni për qeveri teknike, zoti Kërdhima? Dhe unë jam që të gjithë shqiptarët ta kuptojnë që siç i kanë mashtruar gjithë jetën e tyre, 26 vjet mashtrime konsumon populli nga këto elita politike. Nga këto elita politike që nuk përtrihen. Janë po të njëjtët. Pra, janë një cikël që janë cikël që janë kashet pavdekshëm. Janë si ajlandera. Ja, aty rinë, aty do rinë, 50 vjetë, 100 vjetë, nuk ndrohen. Pse? Se ky vend nuk bën zgjedhje të lira dhe të ndershme. Ndërkohë që ne kemi nevojë për zgjedhje të lira dhe të ndershme, sepse ky është themeli. Si do ta realizojmë këtë, zoti Kozdima? Kjo është pyetja. Si është vizioni juaj për ta zgjedhur këtë ngërç? I shtetit dhe i demokracisë. Si do zgjedhet ky ngërç? Tashi, pa dyshim që kriza që kemi për aktualisht do të sjellë një zhvillim. Problemi është, a do sjellë gjën e duhur? A do sjellë standardet e plota për zgjedhjet? Apo do sjellë prapë zgjedhje të pranueshme? Ma acarojnë deklaratat e reporterve të OSB Odirit në çdo palë zgjedhje ku thonë janë zgjedhje të pranueshme. Populli shqiptar nuk do zgjedhje të pranueshme. Nuk meriton zgjedhje të pranueshme. Nuk meriton standarde gjysmake për zgjedhjet. Nuk meriton standarde inferiore dhe kalimtare. Populli shqiptar meriton zgjedhje të lira, të drejta dhe të ndershme si çdo vend i civilizuar në Europë, në Shtetet e Bashkuara dhe në botë. Çdo vend demokratik që bazohet mbi votën e lirë të popullit. Ju zoti Kokdhima, ndalemi pak me qendrën. Dhe i ftoj. Të gjithë qytetarët e Shqipërisë, veçanërisht militantët e Partisë Socialiste dhe të Partisë Demokratike, që të ndjekin me vigjilencë gjithë këto ngjarje që po ndodhin, gjithë të krizë që po zhvillohet, dhe të kërkojnë që nga kjo krizë të merret produkti duhur, të zgjidhet përfundimisht problemi i zgjedhjeve me standarde si në të gjitha vendet e civilizuara. Dalojmë këtu se është një pjesë e rëndësishme. Një nga po themi barometrat ose një nga ato vëzhgusit që e shikojnë këtë politikën tonë dhe që ndonjëri përcaktojnë dhe fatet e zhvillimeve të vendit janë ndërkombëtarët. Ju, zoti Kokdhima, keni treguar, ndoshta opozita po tregon tani që edhe kur keni vërejtur që nga ana e ndërkombëtarëve ka pasur reagime të cilat ndoshta nuk kanë qenë në momentin dhe kohën e dur, keni reaguar, kujtoj këtu reagimet që pastëtën me ambasadorin amerikan apo dhe çështje të tjera. A mendoni që si vlerësoni qëndrimin e ndërkombëtarëve në momentin aktual?
në kushtet e kësaj krize, sot kemi pas dhe një deklaratë të ambasadores gjermane, e cila ka thënë që çdo parti ka të drejtën që të shkojë në zgjedhje, mjafton që të zbatohet të jenë zgjedhje të lira dhe ndershme. Në kur flasim për ndërkombëtarët, ne kemi parasysh diplomacinë dhe institucionet e Bashkimit Evropian në radhë parë. Natyrisht Shtetet e Bashkuara. Pastaj kemi parasysh Shtetet e Bashkuara të Amerikës si partner prioritar strategjik i Shqipërisë. Dhe pastaj në radhë tretë kemi gjithë mjedisin tjetër ndërkombëtar. Por këto dy të parat janë thelbësore në kuptimin e ndikimit politik në politikën zyrtare të Shqipërisë. Për sa i përket Bashkimit Evropian, sigurisht që dua të them këtë gjë, që ne duhet të jemi në gjendje, politika jonë duhet të jetë në gjendje ta sensibilizojë Bashkimin Evropian që të luajë rolin e duhur përpara se këtu ndizet flaka. Sepse kemi shumë përvoja nga këto 26 vite. Edhe ne nuk duhet presim që kur të ndizet zjarri në Tiranë edhe në Shqipëri, pastaj ata të vinë me zjarr fikset e tyre, edhe me ato kapacitetet e tyre dhe të shuajnë zjarret këtu. Shqipëria i ka të gjitha kushtet që të zgjidhë problemet e veta me burimet e saj. E unë do të propozoja që sot partit politike që janë të interesuar për zgjedhjet në Shqipëri të krijojnë një delegacion dhe të shkojnë në institucionet e Bashkimit Evropian, të shkojnë në Bruksel dhe të diskutojnë reformën zgjedhore, datën e re të zgjedhjeve, të ndërgjegjësojnë edhe Brukselin që situata që kemi në Shqipëri është një situatë me shumë rreziqe dhe nuk është një situatë që mund të zgjidhet me rekomandimet e ambasadorëve, me ato deklarimet me shumë kuptime ose me ato deklarimet me arra në gojë derisa këtu të ndizet zjarri. Situata po shkon drejt destabilizimit. Vendi po shkon drejt destabilizimit. Kush nuk ka mendje të kuptoj dhe syt shikoj, nuk ka logjik të kuptoj, nuk mund ta vëjë re këtë që them unë. Kur unë shoh sot akoma që ka shtetar që thonë do bëj zgjedhje pa opozitën, më rinqethet mishi. Nuk ka zgjedhje pa opozitën. Nuk do të bëhen zgjedhje në Shqipëri pa opozitën. Vetëm të marrët mund të mendojnë se do bëhen zgjedhje në këtë vend pa opozitën. Opozita është gjysma e popullit shqiptar. Dhe gjysma e popullit shqiptar nuk përjashtohet dot nga askush. Qeveria mund të iki, po kjo gjysma e popullit s'mund të iki. Kjo gjysma e popullit ka drejta të patjetërsueshme. Kauza e zgjedhjeve të lira është kauzë e popullit, e qytetarëve dhe e të majtëve. Është një gafë e rëndë e qeverisë së Partisë Socialiste që e ka lëshuar kauzën e zgjedhjeve të lira ta mbajnë në duar Berisha dhe Partia Demokratike, që janë dy mëkatarët më të madh, më të mëdhenj për sa i përket zgjedhjeve në Shqipëri. Krimet më të rënda elektorale i ka bërë Partia Demokratike në këto 20 vjet në Shqipëri. 20 e ca vjet. Partia Socialiste, leadershipi i saj nuk u distancua nga kjo kulturë e vjedhjes dhe e manipulimit votës. Ju bashkua asaj kulture dhe erdhën në një pikë që të dy palët vjedhin, manipulojnë dhe trafikojnë vota dhe nuk e lejnë Shqipërinë të ngrejë kokë. Janë të lumtur në këtë tokë vetëm ato grushti qeveritarëve të majtë dhe të djathtë atje, dy palët janë të lumtur. Ndërsa për popullin kjo tokë është kthyer në ferë. Dhe kështu që tani do zgjidhet apo jo kjo histori. Problemi është, a do kemi prapë zgjidhje të pranueshme apo do kemi zgjidhje me standarde të lira dhe të ndershme përfundimisht
të pranueshme dhe të pakontestueshme nga shqiptarët këtej etutje. Këtë pikë shtroi unë. Por që zgjedhjet, domethënë do shtyhen. Llambi që zgjedhjet do shtyhen. Që reforma zgjedhore do bëhet. Kjo nuk ka asnjë pikë dyshimi. Kjo do të ndodhi kështu si themun. Dhe që qeveria e majt do të bjerë. Kjo nuk ka asnjë dyshim. Edi Rama është përgjegjës përpara Partisë Socialiste. Sepse për interesin e tij personal, për karrierën e tij personale, është duke e larguar Partinë Socialiste dhe të majtën nga qeverisja dhe nga e drejta e tyre legjitime për të bërë zgjedhje të lira dhe të ndershme në Shqipëri. Ndalojm pak këtu te Partia Socialiste, zotë Kodhima. Ditën e diel ju keni bërë dhe një letër të hapur që e keni drejtuar asamblesë. Sot është folur në media dhe për një listë me kandidatë të mundshëm nga njerëz që ju i vlerësoni me kontribute brenda Partisë Socialiste. A mendoni se është pikërisht reagimi i Partisë Socialiste i Edi Ramës ndaj kësaj kërkese që keni bërë ai që mund të përcaktojë përfundimisht dhe lidhjen e lëvizjes suaj brenda Partisë Socialiste dhe a mund të jetë ky momenti që mund të ketë një ndarje? Po të shikojmë, miku im. Të mbyll argumentin e parë, të kthehem te i dyti. Po të shikojmë me kujdes. Qasjen e lëvizjes socialiste për integrim është korrekte. Është një qasje shumë korrekte. Nuk mund ta çojë vendin në luftë Ilir Meta dhe lëvizja socialiste për integrim. Po të shohim qasjen e PDU-s. Është qasje adetare. Është korrekte, është me mendje të ftohtë. Është racionale dhe është shumë produktive, shumë ndihmuese për zgjidhjen e krizës, është e vlerësueshme. Shikosh not, Partia Socialiste po izolohet. Po si mund të izolohet Partia Socialiste? Në vitin 1991 dhe në 1992-shin janë socialistët e Shqipërisë që bënë zgjedhje ideale, zgjedhje që asë kush nuk ka mundur t'i kontestoj. Në 94 dhe 96, Saliu e mbodhi kulturën e zgjedhjes së zgjedhjeve në Shqipëri. Nërsa socialistët i bënë zgjedhjet asë kush, zgjedhjet perfekte, asë kush nuk e njifte vjedhjen e zgjedhjeve në këtë vend. Ta vësh sot Partinë Socialiste në izolim, në rrethim, nga gjithë faktorët politikë, dhe opinioni kombëtar, sepse ti si kryeministër dhe ti si qeveri nuk bëre reformë zgjedhore. 4 vjet në pushtet, nuk bëre asgjë për të pastruar përfundimisht zgjedhjet. Kur aktorët shqiptar, shoqëria civile, partitë politike ngren probleme për zgjedhjet, ti flet për vetingun. Kur këta flasin për marin, ti flet për detin, ti sikur si e fare këtu, sikur s'kupton, sikur s'dëgjon, dhe sikur s'mervesh që a thuet. Dhe vjemi sot në rrugën kur Partinë Socialiste dhe qeverinë e saj po e rrethojnë gjithnjë e më shumë gjithë të faktorë të mëdhenj presioni. Nuk do jetë e largët dita kur ndërkombëtarët ta braktisin dhe izolojnë Partinë Socialiste dhe qeverinë tonë dhe ta detyrojnë të pranoj kushtet për zgjedhjet lira të ndershme, të pranoj reformën zgjedhore, standardet minimale që garantojnë zgjedhjet lira të ndershme, shtyrjen e zgjedhjeve dhe qeverinë teknike. Çfarë i kam propozuar unë, Edi Ramës? Mos e çoj Partinë Socialiste në pozitën dhe shumicën e majtë në pozitën që dorëzoi qeverinë. Mos ia hiq Partisë Socialiste dhe shumicës së majtë kredibilitetin që të bëjë zgjedhjet lira dhe të ndershme, se nuk e meritojnë ata. Mos i bër mëkatet e kësaj qeverisje, mos i kthe në një inferioritet të tillë për Partinë Socialiste në këto situata. Unë i propozova kongresit dhe
Asamblesë Partisë Socialiste. Ma dje kongresit jashtë zakonshëm, që nuk kemi ne arsye të shkojmë në një qeveri teknike. Ne duhet pranojmë kërkesë e drejta të opozitës, të çdo shqiptari, nga do që vinë, për zgjedhje dhe të lira dhe të ndershme për standartet. Ne duhet pranojmë gjithë kanabizimin kriminal të Shqipërisë. Duhet pranojmë gjithë faktin që gjithë kjo fuqi financiare, ilegale, do të afektoj parlamentin, qeverin, mediat, drejtësin dhe zgjedhjet. Duhet pranojmë shqetësimet e drejta të opozitës dhe duhet japim zgjidhje atyre. Pra ne duhet jemi flamurtarët e reformës zgjedhore me standardet më të mira që i japin fund tranzicionit zgjedhjeve në Shqipëri dhe të bëjmë një qeveri të majtë, të shumicës majtë, që t'i shërbej besimit dhe t'i japi besimin e duhur opozitës dhe gjithë faktorëve të interesuar për zgjedhje. Qa do ndodhi, të lutem Llami, e kam shumë shqetësim të gjë. Qfar po ndodhë dhe si, qfar do të ndodhi pas pak ditësh dhe javësh? Partia Socialiste dhe leadershipi i saj do të provojnë presionin e brendshëm dhe të jashtëm dhe do i dorëzojnë këto kushte që themon. Atëre do ta vendosin Partinë Socialiste, socialistët e këtij vendi, që janë njerëzit më për mua, më vjen shumë keq se s'duhet të ul asnjë gjë. Unë as i shqiptar, unë i respektoj gjithë shqiptarët. Më vjen shumë keq sepse por me këta njerëz unë kam bërë jetën politike. Edhe me këta njerëz kam ndarë sfidat e jetës, dashurinë, solidaritetin, miqësinë dhe vlerat e mëdha që na bashkojnë në politikë. Ti vendosim ne këta socialist trashëgimin më të mirë social-politike të këtij vendi, atë detar si ata. Njerëz me kulturë shtetformuese, atë patriot, dhe të përgjeshim si ata, ti vëmë pozitën tani, që të na marrin zvar për zgjedhjet lira e ndershme, ata që i kanë bërë shkatrimin e zgjedhjeve në Shqipëri dhe i kanë mbjellë gjithë ato kultura deformuese, manipuluese në këtë vend. Para se të ndalemi pak tek programi, jap se Llami, jap se un kam i kam propozuar, jap se i kam thënë qeverisë, po. Mos e ço Partinë Socialiste në katastrofë. Mos e, sepse vera, imagjino skenarin tim, se unë nuk goja ime nuk sjell gjë, fjala ime nuk sjell gjë. Imagjino të ndodhi ky vizion që kam shpjeguar unë, qysh në një shkurt, pa fillu demonstratat e opozitës. Imagjino si do jetë kjo verë për Partinë Socialiste, raskapitse. Kur ne jemi në presionin e akuzave për drogën, për marijuanën, sepse janë implikuar zyrtarët e shtetit, pa lejen e Partisë Socialiste, pa miratimin e saj, pa dëshirën e saj, dhe pa përfitim për Partisë Socialiste. Sepse këta, zotrin po, kanë qeverisur pa e pyetur bazën socialiste, pa e pyetur forumet e saj, pa marë konsultim me këto forume, pa vendimarje kolegjale, dhe kanë bërë gjithë ato histori të ato histori të diskutush me sot gjithandej në opinionin publik shqiptar, që i di gjithë dynjaja. Për këto arsye them unë që leadershipi i Partisë Socialiste dhe ka detyrim të madh të ulet modestisht, mos bëjt fortin, që do dali absolutisht, do dali humur nga kjo histori, por nuk është problemi se humbasin 2 njerëz, 5 njerëz, 7 njerëz. Problemi është se humbasin njerëzit e pamerituar. Humbet nderi i Partisë Socialiste këtu. Humbet nderi jo i Partisë Socialiste të udhëheqjes, po humbet nderi i Partisë Socialiste të bazës. Humbet nderi socialistëve të thjeshtë që janë njerëz që nuk meritojnë. E qartë kjo pikë. Më bën përshtypje fakti, zoti Kokdhima, që
ju jeni interesuar që edhe në këtë situatë kaq delikate ta reformoni Partinë Socialiste. Pse nuk gjetët ju një zgjidhje tjetër, siç për shembull rasti Berlusconi apo Pepe Grillo në Itali, një zgjidhje që ju të krijoni një forcë dhe nëpërmjet kësaj force ti realizoni këto programe dhe këto ide. Shiko. E kam thënë shumë herë, por po ta them, miku im. Unë jam tradicional si formim. Jam mendi hapur dhe njeri i lirë, pa paragjykime. I duat mirë në gjithë njerëzve. Nuk e nxjerr dot gjakun e familjes time nga themelet e këtij shteti dhe të lirisë këtij vendi. Jam i majt nga familja ime. Familja ime ka derdhur gjak, ka dëshmor, ka heronj, ka pas një qetë gjithë nga fisi im në luftën nacional shqiptare. Dhe ne kemi fituar nga reforma agrare në vitin 46. Njerëzit e mi kanë qenë të lidhur me të majtën gjithë jetën. Unë vetë jam edukuar me bindjet e majta. Dhe kam bindje dhe kulturë të majtë. Gjithë jetën time, veprimtaria ime është e tillë. Unë e dua të majtën, e dua Partinë Socialiste. I dua jo Partinë e Udhëheqjes. Nuk kam asnjë dashuri idilike unë për partitë. Por e dua këtë trashëgimi. E çmoj këtë trashëgimi. Dhe e përdor këtë trashëgimi në interes të popullit ton dhe në interes të zhvillimit vendit. Kjo është çështja, nuk e ndroj këtë gjë. Dhe dua që ta shpëtojmë Partinë Socialiste nga shpërbërja dhe nga fati i pasokut. Për në drejt të cilit këta qeveritarë të papërgjeshëm po e shtyjnë çdo ditë. E shtyjnë drejt shpërbërjes, shkoqjes dhe falimentimit këtë parti. Dhe unë nuk dua që të ndodhi kjo gjë. Pra ne e kam bërë dhe do e bëj deri në fund luftën time, sepse mendoj që Partia Socialiste është një aset i madh politik në duart e popullit tonë. Zoti Kovdima, desha të ndalim të një moment që ju e cekët, po që më duk pak i egzagjiruar. Imaginoni, thot ju, që mund të ndodhin dhe ngjarje të tilla sa Shqipërisë mund të vijë zjarre. Në fal, po nuk mendoj që mund përsëri në të shtata. Nuk mendoj që situata është aq e agravuar që mund ndodhi diçka e tillë. Një farë zjarri është vënë Shqipërisë. Po nuk është zjarr i dukshëm. Është nga ato zjarret që e japin efektin në trupin e ekonomisë vendit. Unë jam klient për shembull në një hotel në Tiranë, që është një hotel fantastik. Një investim 70 e sa milion eurosh. Dhe që kanë një staf shumë të përgatitur, që ofrojnë të gjitha shërbimet me standarde ndërkombëtare. Gjatë gjithë i viti se unë shkoj atje njërë një javë, njërë në dy javë, gjatë gjithë i viti 12 klientë në ditë kanë ata. Që i bie që duhet kanë gjithat staf, gjithat të shërbime, pra që duhet të mbyllen dhe të shkojnë falimentë. Pra një indikator që po jepen shenjat e para të po, pasigurisë apo të problemeve tjera po, të gëmbime. Që ekonomia, që këtu, në më dhenë, ekonomia është në përpolitje dhe duke dhenë shpirt, kjo është ideja. Mes Tiranës të ndodhin fenomene si këto që themun, janë shenja shumë të rëndësishme për situatën ekonomike të vendit. Janë tregues shumë të rëndësishëm. Ndalemi pak te programi dhe përthithjen e investimeve edhe për historitë e tjera. Tani edhe diçka tjetër dhe mbarova. Tani kur do i thrasim mendjes? Kur të kemi eksplozion social? Kur të kemi përleshjen për rrugë? Si duhem të shkojmë? Duhem të qojmë për shumëll popullin atje në kavajt përbleshen? Duam të humbim jetë njerëzore që të kuptojmë këta, se politika është për të shmangur çdo lloj konflikti të tillë dhe çështje të tilla duhen zgjidhur me mjete politike dhe diplomatike dhe s'mund të zgjidhen me përplasje njerëzore, me humbje jetësh, me eksplozione sociale dhe me shkatrim. Kjo është çështja që po them. Edhe prandaj, edhe sot dëshiroj
të them bindjen time nga gjithë përvoja e jetës time, bindjen time që arsyeja e ftohtë duhet të sundoj në situata të tilla. Ndalojmë këtu, hym pak tek programi e zotit Kogbima. Unë fakt e kam parë programin e lëvizjes tuaj, por do ndalim në disa gjëra që janë të prekshme edhe për qytetarët, se kjo është dhe pjesa më sensibile dhe pjesa më e rëndësishme. Do ndalim pak në çështjen e legalizimeve, prishjeve apo dhe çështje të tjera të cilat në fakt kanë janë problematike njerëzve. Janë ai kanceri që ka shoqëria shqiptare në këtë drejtim, janë bërë burim konfliktesh. Platforma që unë udhëheq, Zgjidhja, ka butona në atë website-in e saj ku thuhet po, si e do ti lëvizjen tënde? Si e do ti qeverisjen tënde? Kjo është një punë që bëhet bashkë me njerëzit. Nuk është një udhëheq mendje ndritur, një udhëheq i madh që bën gjërat habitshme, që bën vendime historike, që bën vendime shumë të mençura dhe që është jashtëzakonshëm, që është aq karizmatik që mund ta çojë popullin tonë në mrekulli. Nuk i besoj kësaj ëndre unë. Unë i besoj diçka e tjetër. Njerëzit janë më të mençurit. Me nevojat e tyre mund të bëjnë programet që duhen dhe modelet qeverisë që janë nevojitën këtij vendi. Prishjet dhe legalizimet janë një tezë e projektit ton politik. Janë një tezë e prodhuar nga ngjarjet e jetës. Unë kam përjetuar shumë ngjarje të vështira, por shumë të vështira. Emocione shumë të vështira që lidhen me drama të rënda të njerëzve, të cilët ju prishin pasuritë, shtëpitë dhe bizneset. Ju shpronsohen trojet, ndërtesat për interesat ashtu quajtura publike dhe ju shpronsohen me çmime qesharake. Dhe statusi tyre nga një status më i mirë përpara operacioneve të tilla rezulton një status shumë më i keq. Një njeri me strehë rezulton i pastreh. Një njeri me shumë pasuri rezulton me pak ose hiç pasuri. Të gjitha ndërtimet e paligjshme që janë bërë për para vitit 2013, fundit 2013, kur ne, qeveria e majtë, e shumicës majtë, ka vendosur realisht kontrol mbi teritorin, i cili është vënë në dyshim tani, por po e quaj që është si qishte. Të gjitha këto ndërtime duhen legalizuar, të gjitha pa përjashtim. Është krim ndaj familjeve të caktuara mos legalizimi i ndonjë ndërtimi të bërë përpara pra ka diferenca në procesin e legalizimit apo jo zotë kërkuar. Përpara vitit 2002, përpara fundit 2013 ose më saktë përpara vitit 2014, të gjitha ndërtimet e paligjshme janë bërë në bashkëpunim me shtetin. Shteti është bashkautor në çdo ndërtim të paligjshëm. Kandidati për deputet, kandidati për kryetar bashkie, kandidati për kryeministër, i kanë shkelur gjithmonë sytë zgjedhësve dhe i kanë thënë po, hidhe një katë, bëje një ndërtim paleje, shtoje një dhomë këtu, zere dhe këtë teritorin këtu, etjera, etjera, se ta bëjon, mi afton të mi apësh votën mua, e kështu me radhë, etjera, etjera. Është një smundje e rëndë, që në fakt, e bën në fajin njësoj. Që kuptim ka? Të vrasësh në Tiranë është krim, të vrasësh në plazh ose në Golem nuk është krim, është njësoj krim. Të bësh një vrasje 60 metër brenda afër vijës detit, është e njëjta histori, apo nuk ka bësh nuk ka ndryshim. Apo ta bësh në Sukth është tjetër. Nuk jo, nuk mund të jetë tjetër. Të gjitha ndërtimet e paligjshme janë njësoj nga pikpamja e statusit ligjor. Dhe në bazë të kushtetutës vendit, të gjitha këtyre duhet t'u jepet legalizim. Të vej sot qeveria të thot, këtu kam një rrugë për të ndërtuar unë, dhe ty do t'i prish këto ndërtimet, kjo është kriminale. Kam përjetuar shumë raste të vështira. Në Bregdetin... Po pse, më falni zotë Kogdhima, për interesa madhore të zhvillimit të qyteteve mund të ketë ndërhyrje të kësaj natyre, apo jo? Më lejoni të fjalë për investime madhore. Do ta shpjegoj. Kam përjetuar drama të mëdha qytetare, tragjedi.
në bregdetin e Imarës, në Vlorë sidomos, por jo vetëm atje, edhe në qytetet tjera të Shqipëris, edhe këtu kam dy miq të njohur, vëllezrit Kapiti. Kapiti. Pa, janë veteran të shpallur me status, janë 5 vëllezër të shpallur me status si veteran, si veteran të luftës Kosovës, patriot dhe adetar, luftëtar të çështjes sonë kombëtare, të çështjes shqiptare. Kanë pas të ndërtuar atje një lavazho dhe një servis. Ka shërbyer dhe ca kohë si muze për, për luftën e Kosovës. Dhe, pa, dhe qysh nga viti 2006, u është premtuar sa herë që do të legalizohen ato. Pastaj, ja u shkatruan, ajo është jetë e tyre. Ajo është pasuri e tyre. S'kan tjetër që. Ju shkatrohet këtyre njerëzve. Pse e ndërtuan ata? Se ishin budallëj? Jo. Po sepse kështu bënde tërë dynjaja. Sepse kështu funksiononte shteti dhe shoqëria e Shqipërisë. Po tani çaj i themin atyre? Ka një VKM i themin. Qa është kjo VKM-ja? Është një letër, A4. Një letër A4 bën një lekë të vjetër. Më pak se një letër vjetër. Se një lekë të vjetër. Dhe thuhet, ka një asgjë domethënë. Shko për një VKM tjetër, zotri. Asnjë pron të qytetarve të ndërtuar në kushtet njëjta, ne nuk mund ta prishim pa e legalizuar. As edhe në isha në dërmi para një viti. Ishte një situatë shumë e keqe, shumë e ndyr. Shkonin njerëz këta të policisë të Inukut. Shkonin tek plejtë e dërmiut me ruspa. Pa asnjë njoftim para prak. Pse? Sepse ishte shpallë fshati si fshat muze. Dhe kur shkova takova ata plejt dhe banorët atje, më thoshin për Inukun ton, për qeverinë time, më thoshin erdhi Isisi, sepse s'kishte asnjë gjë njerëzore në gjithë atë sjellje. Ne duhet bisedojmë me popullin. Ne duhet sillemi me popullin si shërbëtor. Ne duhet kuptojmë popullin, ato ndërtime që janë bërë në kohë tjetër. Shteti duhet i njohë dhe duhet i shpronësojë. Dhe diçka tjetër, nga pikpamja ekonomike, kur një pasuri nuk legalizohet, nuk futet në qarkullim ekonomik, është pasuri e çbër. Kur një pasuri legalizohet, ajo futet në qarkullim ekonomik, ka përfitim kombëtar, është bën pjesë në GDP-në e vendit. Është diçka e gabuar që ne të bëjmë këto drama dhe ti. Pasaj tjera, si mund të shpronësosh ti? Një familje e shpronëson ndërtimin, i shpronëson shpinë, i shpronëson dyqanin dhe i thua 50% të çmimit. 30% të çmimit ka raste. Me 2 lek ka raste. Kam shembuj konkret në Skel, në Vlorë, kanë shpronësuar truall me shënimin tok ar. Sikur të bësh grur ose misër në skelën e Vlorës. Dhe e kanë shpronësuar me 200 lek, me 2000 lek të vjetra, më pak se $2. Si do e blej prapa atë tokaj, atë truall, ai njeri, ajo familje, dhe si do e ketë prapë këtë pasuri? Nuk e ka më atë pasuri ai. Është fatkeqësi që i ra një projekt publik. Si mund jetë fatkeqësi që do të bjerë ty projekti publik në zonën tënde, në pronën tënde, dhe të jetë fatkeqësi? Jo, zotri, duhet jetë fati lumtur. Në qofë se një fuqi e madhe e do pasurinë time, do të thotë që pasuria ime vlen më shumë, nuk vlen më pak. Dhe kur ti shpronësosh aty shpinë, jo vetëm duhet i japësh parat kokër për kokër që ai të blejë një shtëpi tjetër. Por duhet i japësh edhe një afat, minimalisht 2 vjet qira, sepse që të blejë ai tjetri një shtëpi, nuk është një vendim që doli një xhiro tani, edhe pa një gjë dhe e bleu. Është vendimi i jetës, investimi i jetës për 90% të popullsisë, është të blejë një shtëpi. Dhe do të japësh kohë që ai të rri, të mos prishi lekët e shtëpisë për të jetuar me qira, por të prishi qiran që do i japësh ti si qeveri dhe ai të presi të gjejë shtëpinë. Ndërkohë që kur ti prish dyqanin atij, ti duhet i thuash po. Po të paguaj edhe 2 vjet fitimin e munguar, sa ta ngrësh biznesin në një vend tjetër. Sepse ai dyqani nuk u bën nga ai me dhunë, nuk ishte ai forcë ta bënte.
atë dyqan. Për efektuar, e bëri me, e bëri me, dalimi pak me qënë se e ceke pak dursin, të pjesa e plashit, dalimi pak në durës. Në një nga takimet e fundit që kemi bërë... Që, dua që ti të përdor këtë komunikim këtu, që si ata mitë e mi kapiti dhe gjithë qytetarët e tjerë të këti qyteti, duhet të gjenë një vesh shumë të vëmençëm dhe një kujdes shumë të madh nga qeveria qendrore dhe qeveria vendore që këta njerëz të zhdëmtohen për dëmet që kanë pësuar. Zoti Kokdhima, cilat janë raportet që keni ju ose më saktë vlerësimi që keni ju për mënyrën se si menaxhohet bashkia Durrësit ose opinioni që keni ju për kryetarin e kësaj bashkie zotin Ndako? A jam... mendoni që është një model i zotit Rama apo është modeli një menaxheri që po ndryshon qytetin? Shiko, jam në konflikt interesi. Qartë, meqense jam ju... antar i kësaj shumicës së majtë, kam miqësi me Ndakon. Nuk kam bërë punë me të, nuk kam bërë asnjë punë. Jam sjell shumë mirë me të, si me shumë shok tjerë të bashkive të majta. Është sjell shumë mirë me mua, e konsideroj mikun tim dhe nuk dëshiroj të bëj asnjë koment për këtë çështje, sepse as nuk duhet, unë vetëm një gjë do të them. I dua të mirën edhe Ndakos dhe çdo pushtetari tjetër të majt, vendor ose qendror. Në një nga takimet që lëvizja juaj ka zhvilluar në Durrës, midis tjerave ju keni jeni referuar dhe një zhvillimi politik që ka pas Durrësi, për shembull në vitin 2001 PS-ja merr 5 deputet. Më pas në vitin 2005 është PD-ja që merr 8 deputet. Në çkënd vështrime keni trajtuar këtë? A ka të bëjë kjo ndoshta me një elektorat si Durrësi i civilizuar i cili ditë të bëjë lëvizjet ashtu siç duhet? Është kompliment. I kam bërë një kompliment Durrësit. E kam paraqitur këtë fakt në radhën e vlerave të historisë së këtij qyteti, e figurave më të shquara të tij, e trashëgimisë më spektakolare që ka ky qytet. Ky qytet, për mua që jam një koleksionues arti, një studiues i apasionuar i kulturës së kombit ton, ky qytet është ndofta copa më e bukur që ka Shqipëria. Nuk ka asnjë cop tjetër. Asnjë tok tjetër. Në fakt, po bëhet një goxhashesh në një zonë arkeologjike, zoti Kokdhima, keni ndonjë argument? Më lër ta mbaroj këtë argument. Jo, ka lidhje me këtë argument. Po, vetëm ta mbaroj, të lutem. Po. Nuk besoj që ka një shembull tjetër të dytë në trojet historike shqiptare, ku kanë jetuar paraarsit tanë, që nga prehistoria, që nga ilirët, që nga antikiteti, mesjeta dhe në kohët moderne, ku janë të gjitha dëshmitë e kulturave dhe të sundimeve, ky shembull unik është ky qytet. Ky qytet është jashtëzakonshëm. Unë e adhuroj këtë tokë këtu, dhe në qofë se edhe njerëzit që kanë fuqi, pushtet dhe aftësi të marrin vendime, do të amendojnë këtë tokë si unë, do ju dridhet mishi para çdo vendimi. Atëre, që të amendojmë këtë tokë si ju, zoti Koço, desha që të më argumentoni dhe një diçka që ka ndodhur në këto dekadat e fundit në këtë qytet. Ka pasur një konflikt mes lobit të ndërtimit, i cili është interesuar të ndërtoj në këtë qytet, por dhe ruajtje së vlerave tradicionale që ka Durrësi, dhe mos pjesës arkeologjisë. Ju si njëri edhe i biznesit, a mendoni që duhet ketë një raport më të kontroluar mes investimeve, po dhe ruajtje së traditës? Nëse nuk ruajmë traditën, zoti Kokdhima, kemi humbur identitetin? Pa dyshim që këtu jetojnë shumë njerës, kemi 202.000 banor në këtë qytet, edhe këta do të zhvillohen, sigurisht. Nevojat e tyre janë një presion i madh në të gjitha kuptimet. Qartë. Por asnjë zhvillim në këtë qytet nuk duhet bërë në dëm të dëshmive kulturore dhe trashëgimisë së tij kulturore. Asnjë zhvillim. Kjo është një gjë që duhet bërë me shumë kujdes dhe me një ekspertizë shumë të kualifikuar. Unë i kuptoj presionin e të gjitha gjërat, nevojat e njerëzve, por mendoj që
duhet të jenë shumë të vetëdijshëm, dhe pushteti qendror dhe pushteti vendor të jenë të vetëdijshëm dhe të punojnë me shumë kujdes në këtë drejtim, sepse është një ekuilibër shumë i vështirë për të realizuar. Pëllëmb e histori është nën toka e këtij qyteti dhe dëshmit e kulturës son janë një potencial i madh. Kultura nuk është diçka ideale. Kultura është një pasuri e madhe materiale. Është si hidrocentralet, është si paraja, është si toka, është si trojet, është si ndërtesat, është vlerë materiale, vetëm se kapitalizohet, materializohet përmes metodave tjera të biznesit, si turizëm kulturor, etjera etjera, si edukim, si ajo, si kjo. Mos i futemi strollimeve në këtë drejtim. Kjo pasuri duhet mbrojtur me çdo çmim. Atëherë këtu është dhe momenti dhe për efekt kohë që ne ta mbyllim emisionin për sonte. Natyrisht që do të kemi edhe mundësi të tjera, duke ju referuar dhe zhvillimeve të tjera politike në vend. Unë ju falenderoj sinqerisht për bisedën që zhvilluam në studio, në Uthkryq, dhe besoj që nga ky Uthkryq ne ky vend do ditë të dalë për të gjetur zgjidhjet më të mira dhe natyrisht për ta zhvilluar këtë vend atje ku duhet të shkojë drejt perëndimit. Kam edhe një kërkesë të fundit, lutem, më japësh mundësinë. Sigurisht, po shumë shkurt, lutem, për efekt minutazhi. Po shumë shkurt, dua që t'ju them që qytetarëve të Durrësit, që për cilët kam një konsiderat veçantë, janë njerëz shumë të lirë, janë njerëz me tradita sipërmarrje, shkëmbimesh, tregtije dhe njerëz të rritur në një tref shumë të pasur kulturore, dëshiroj që t'ju bëj apel për ta kuptuar si duhet platformën politike të zgjidhjes. Është platforma më demokratike në Shqipëri. Unë nuk jam një person që luftoj për pushtet. Unë e udhëheq këtë platformë pas një jete të suksesshme me shumë dëshira të larta. Dhe dua që të harxhoj secili një orë nga jeta e vet, ta studioj këtë platformë dhe të kuptoj se ne dëshirojmë që përmes kësaj platforme të ndërtojmë rolin e popullit në demokraci. Ky është deformimi më i madh që ka ndodhur në këto 25 vite në Shqipëri. Është shkatruar roli i popullit si faktor i madh në demokraci. Populli do të duhet të zgjidhte përfaqësuesit, kandidatët për deputet, kandidatët për kryetar bashkie, kandidatët për këshilltar bashkie, do duhet të zgjidhte kandidatët për president, kandidatët për kryeministra, do duhet të votonte me referendum për çështje të mëdha vendore, projekt ligje, kauza, vizione, dhe populli nuk është, nuk ndodh në asnjë vend demokratik në botë që populli nuk ka rol. Prandaj këtu, ky vend bie në një dorë. Në një dorë bie qeveria, parlamenti, partia, të gjitha pushtetet, drejtësia, mediat e tjera e tjera, populli përjashtohet. Dhe pasojat janë të rënda, janë këto pasoja që ne gëzojmë sot. Doni, duhet ju them qytetarëve të Durrësit, duhet të më besoni mua, sepse nuk kërkoj pushtet, nuk kërkoj të bëhem as deputet, nuk kërkoj të bëhem as ministër, nuk kërkoj të bëhem as president, por dua një emër që ta meritoj në historinë e Shqipërisë, dua një emër që ta meritoj në shërbimet ndaj popullit, dhe dua që të ndihmoj qytetarët të rindërtojnë një të ardhme të mirë për fëmijët e tyre në këtë vend. Dua që bashkë me këta njerëz, të gjithë jemi prindër tani, po bëhemi gjyshër, të japim një shans jete, çdo nipi, çdo mbese, çdo qytetari që vjen vetëm një herë në jetë dhe që ikën shumë shpejt nga kjo jetë, t'i japim një mundësi që t'i bëj ëndrat e tij në këtë qytet, në këtë vend, në Tiranë dhe në Shqipëri. Dhe të mos i themi të gjithëve ikni nga sy të këmbët, se ne s'i ofrojmë dot asgjë. Ne jemi thjesht çifliku i një grushti njerëzish i pesë kryetarëve këtu, jemi thjesht çifliku i pesë kryetarëve dhe tre ambasadorëve dhe ne s'jemi të zot t'u japim juve asgjë. Prandaj të lutem, dua që t'i ftoj këta qytetarët e Durrësit t'i bashkojnë zgjidhjes, t'i bashkojeni me besim të madh, sidomos rinia universitare, rinia shkollore,
dhe rinia e këti qyteti, por dhe qytetarët e lirë ti, ti bashkojeni vlerave të lirisë, bashkojeni zgjidhjes dhe ajdeni të bëjmë demokratizimin e këti vendi. T'ja u marim partit, kryetarve, t'ja u japim militantve të bazës. T'ja u marim pushtetin qeveritarve, t'ja japim qytetarve të këti vendi. Dhe t'i kthejmë këti popullin nderin e në përkëmbur. E kanë degeneruar këtë popull. E kanë degeneruar dhe popullin e Durrësit, dhe popullin e Tiranës, dhe popullin e Vlorës, dhe të gjithë popullin ton e kanë mashtruar çdo palë zgjedhje. Dhe do e mashtrojnë përsëri çdo palë zgjedhje. E kanë gënyer, i kanë mbyllë telefonin, e kanë shkelur, i kanë vrarë nervin, i kanë ngordh aftësinë për reagim. E kanë vjedhur. Dhe për ta ndryshuar këtë gjë, po, hajde ni punojmë bashkë zotrin që të gjithë. Punojmë bashkë të imponojmë një platformë ndryshimesh të rëndësishme në Shqipëri. S'ka rëndësi se kush përfiton nga këto. I pari përfitues nga të gjitha këto ndryshime janë qytetarët e thjeshtë. Atëherë regjia më bën shenjë të falenderoj për këtë bisedë zoti Kokdhima. Biseda mbetet e hapur pasi të kemi të zhvillime. E fundit, Flambi. Sigurisht e fundit miku im. Po, ta mbyllim. Dua t'i ftoj regjinë tënde këtu të bëjnë anëtar të zgjidhjes. Ti bashkoje zgjidhjes. Kjo është çështje. Kjo është çështje preferenca. Unë edhe një herë ju falenderoj dhe jeni mirëpritur sërish në studiot e Adrianet. Faleminderit të nderuar teleshikues. Ishim në Udhkryq, por natyrisht kemi hedhur ide për të dalë nga ky Udhkryq. Edhe një herë, miropafshim në emisionet e tjera.